Ndërhyrjet kirurgjikale në Gaza po kryhen në korridoret e spitaleve. Në spitalin indonezian të Gazës, ku janë shtruar rreth 250 pacient, mjekët thanë se 4 sallat kirurgjikale të spitalit janë plot, dhe ekipi i kirurgëve improvizoi hapësira kirurgjikale në për korridore për të shpëtuar sa më shumë jetë. Spitali indonezian në veri të ripit të Gazës është i vetmi që funksionon në këtë zonë. Ndërsa mjekët thonë se shumë dëme u shkaktuan nga luftimet në disa nga njësitë e spitalit të hënën e 38-torit, të cilat prekën kablot e energjisë elektrike, duke shtuar se karburanti i përdorur për generatorët e energjisë po mbaron. Në tre javë që nga sulmi i Hamasit, sulmet ajrore izraelite kanë shkatëruar lagje të tëra të Gazës, duke vrarë më shumë se 9000 njerëz, përfshirë më shumë se 3000 fëmijë, sipas Ministrisë së Shëndetësisë së Gazës, të drejtuar nga Hamasi.